Tregtia në Islam është halal, puna në Islam është halal. Me me ju dëgju juve ne çka mundemi me punu, me çka mund të jetojmë, me çka mund të fitojmë. Çdo gjë që ka të bëjë me alkoolin në Islam është haram. Unë nuk e pi, unë nuk e shes, ama unë punoj në restoran. Çka duhet me bota? E kam patjetër, nuk ka punë në dunja e cila është haram dhe ti e ki patjetër. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në hijen e disa temave, disa çështjeve të cilat janë të rëndësishme për besimtarin, të cilat janë të rëndësishme për secilin prej nesh, që ne të mundohemi, t'i njohim, t'i dim, që në atë mënyrë mos të gabojmë, mos të bijem në kundërshtim, mos t'i kalojmë kufit e fesë Allahut Azza wa Jall. Jemi së bashku në kapitullin e tregtis, në kapitullin e shitblerjes, ku kemi përmendur disa gjëra, disa shitblerje, disa lloje të tregtis të cilat janë haram për besimtarin. Megjithse tregtia në esencë në Islam është halal, në raste të caktuara ajo mund të jetë haram e ndaluar për disa arsye, për disa shkaqe. Kemi përmendur si arsye apo si shkak i parë që tregtia, shitblerja, puna mund të jetë haram, është shkaku i kamatës. Çdo gjë në të cilën ka kamat, ajo është haram. Shkaku i dytë, të cilin e kemi përmendur, është mashtrimi. Çdo shitblerje, çdo tregti, çdo punë në të cilën ka mashtrim, gjithashtu ajo punë, ajo tregti është haram. Shkaku i tretë që tregtia, shitblerja, puna mund të jetë haram, është tregtia apo shitblerja me disa gjëra të ndaluara në fenë Allahut Azza wa Jall. Në to nuk ka kamat, në to nuk ka mashtrim, në to nuk ka hile, mund të bëhet tregtia korekte, mund të bëhet në mënyrë të drejtë, mirë po ato gjëra, vetë ato gjëra janë haram. Andaj, në përgjithësi, shitblerja në Islam është halal, tregtia në Islam është halal, puna në Islam është halal. Mirë po janë disa gjëra të cilat në Islam janë haram. Përderisa ato janë haram, edhe tregtia me to është haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur Allahu Azza wa Jall e ban një gjë haram, i a ban haram edhe çmimin e saj, edhe fitimin prej saj. A e ka bo Allah një gjë haram, me hangër, me pi, me shfrytzu, por çka do që t'jetë, edhe fitimi i saj është haram. Edhe puna, edhe shitblerja, edhe tregtia e saj është haram. Andaj janë disa gjëra të cilat janë haram me argumente të Kur'anit dhe Sunetit. Puna me to,
shitblerja, tregtia e tyre është haram. Pra që të nënkuptojmë se gjitha gjërat janë halal dhe nuk mund të përmenden sa janë ato që janë halal. Nga se disa për njerëzve kur ankohen ose arsyetohen thonë me me ju dëgju juve ne çka mundemi me punu, me çka mund të jetojmë, me çka mund të fitojmë. Jo, me na dëgju neve, jo neve. Fjalët Allahut, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ke hapësir për tregti, për shitblerje, për punë në jetën tënde me çdo gjë. Gjitha janë halal. A mund të numrohet halali? Halalin sa është i gjerë nuk mund ta numrojmë. E haramin mund ta numrojmë. Për çfarë arsye? Nga se është pak. Shumë pak gjëra janë haram. Të tjerat përveç tyre krejt janë halal. Punoti, fitoti, jetoti, me gjitha gjërat që janë halal. Përveç 1, 2, 3, 4, ndoshta numron në gishta, sa janë ato të cilat janë haram. Cilat gjëra janë haram në vetvete, pa kamat, pa mashtrim, pa asgjë, në vetvete nuk guzon besimtari të merret me to dhe të fiton prej tyre. Gjëja e parë e cila është ndaluar në Islam për shfrytëzim dhe të njëjtën kohë për fitim është një prej kafshëve të njohura në mesin e gjithë besimtarëve që të hahet është haram, njëkohësisht nënkupton që të shitet është haram. Dhe ajo është deri i cili është ndaluar në Islam. A lejot me ngran? Nuk lejot me ngran. Po mirë, unë nuk jam duke ngran. Po unë në gjëti kam dalë por një gjë tjetër dhe më ka rasti me mbyt atë. A lejot me shit? Jo, për neve janë pala tjetër të cilat e hajnë. Sa me gjujt, ma mirë, po e shesim, po fitojmë prej ti. Një gjë e cila është haram, edhe çmimi edhe fitimi ti është haram. Tha Allahu Azza wa Jall, hurrimet alejkumul mejtetu, wa demu, wa lahmul khinzir. Ju është ba juve haram ngordhësira, coftina, dhe gjaku i cili rjedh, dhe wa lahmul khinzir, dhe mishi derit, mishi thiut, për besimtarin është haram. Me ngran nuk diskutohet, po me shit, me fitu prej ti, fitimi prej ti është haram. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me kamat, nuk kemi të bëjmë me mashtrim, nuk kemi të bëjmë me hile, nuk kemi të bëjmë me asgjë. Ti ndoshta e ke gjetë, ti ndoshta e ke mbyt, ti ndoshta e ke marrë, mirë po me shit është haram. Jo, me shit është haram. Edhe dhurat mi e dhanë ati i cili nuk është musliman, që po ja jap pa pare, edhe në atë njërë është haram. Për çfarë arsye? Nga se në vetvete atë e ka ndaluar Allahu Azza wa Jall. Çdo gjë që ka të bëjë me te në Islam është e ndaluar. Pra gjëja e parë e cila është e ndaluar që nuk na takon neve si musliman, as ngrania, as shfrytëzimi, as fitimi, as çmimi, as gjë që ka të bëjë me një kafshë të tillë, Allahu e ka bë haram derin, thiun për muslimanin, është i ndaluar. Rreptësisht çdo gjë që ka të bëjë me te është haram për besimtarin, qoftë për vetvete apo për dikant tjetër, edhe për ata të cilët nuk janë musliman, nuk lejohet shitja e kësaj kafshë ndaj tyre. Gjëja e dytë, e cila gjithashtu është haram, është e prerë në Islam, nuk guxon të fitohet, të shfrytëzohet, të punohet, të shitet, e kështu me radhë, është alkooli. Alkooli në Islam është haram. Është haram të pihet, po është haram edhe të shitet. Është haram edhe të servohet. Është haram prej ti të fitohet. Çdo gjë që ka të bëj me alkoolin në Islam është haram. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shejtan.
Vërtet, alkooli, bigjozi, hedhja e shigjetës për fall, idhujt, gjitha këto janë punë të ndyta të shejtanit. Fejtenibu, qëndroni larg tyre. A je musliman? Po, qëndro larg prej këtyre gjërave, la'allakum tuflihun, nëse doni të shpëtoni. Besimtari në jetën e tij çdo herë duhet të qëndron larg alkoolit. Alkooli për të është i prerë, alkooli për të është i qartë, është haram. Nuk guxon me pi, nuk bëhet fjalë. Është haram i madh, është gjuna i madh, prej gjunaheve më të mëdha. Mirë po disa njerëz e marrin me lehtësim, me e pi, jo, mirë po, me e shit. Unë nuk e pi, ama unë e kam ndoshta në dyqanin, në shitoren, në marketin, në restoranin, në vendin, mushterit. Unë jo, ama njerëzit e lipin. Subhanallah. A është kjo një arsye para Allahut Azza wa Jall që njerëzit e lipin? Njerëzit munden me kërku çdo gjë, ndërsa ti ki përgjegjësi para Allahut Azza wa Jall për atë që e vepron. Ai i cili e shet alkoolin, ai fitim është haram. Ajo pjesë që e fut në pasurinë e tij, në shtëpinë e tij, në familjen e tij, në fëmijët e tij i ushqen me haram. Dhe pastaj ma vonë ka pasoja. Çdo pjesë në trup e cila formohet prej haramit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, zjarri i xhehenemit ka përparësi ndaj saj. Nëse në trupin tënd ka diçka të formuar prej kujt? Prej haramit. Besimtari duhet të kujdeset deri në shkallën më të lartë prej nga e merr. Si e fiton, në çfarë mënyre, çka fut në trupin e tij, çka fut në shtëpinë, në familjen e tij, me çfarë pasurie i rrit evladët, fëmijët e tij. Një gjë e tillë duhet të jetë shumë serioze në jetën e besimtarit. Alkooli, pirja e alkoolit është haram. Shitja e alkoolit është haram. Servimi, dikush thot, unë nuk e pi, unë nuk e shes, ama unë punoj në restoran. Çka duhet me bë tash? Unë aty e kam punën, unë nuk e pi, e di që është haram. Unë nuk e shes, nuk jam unë as pronari, as shitsi, as asgjë, ama unë aty e kam punën. Unë aty tash, çka duhet? Unë nuk munde me thonë tash, këtë gjë e servoj, këtë gjë nuk e servoj, këtë e pranoj, këtë nuk e pranoj. Unë e kam patjetër. Në realitet nuk e ki patjetër. Nuk ka punë në dunja e cila është haram dhe ti e ki patjetër. Asnjë lloj pune në dunja e cila është haram nuk mund të jetë patjetër. Po çka duhet me bë tash? Besimtari duhet të interesohet që çdo herë puna e tij të jetë halal. Fitimi i tij të jetë halal. Çdo gjë e tij të jetë e pastër, atë që e merr dhe atë që e jep të jetë e pastër. Nuk i takon besimtarit të fiton prej harami. E çka duhet me bë tash? Çdo punë e cila është haram e ndaluar, besimtari duhet të largohet prej saj. Dhe pastaj do t'i dëgjosh ato fjalët të cilat përsëriten shumë herë. Hoxha, letë e kiti, ti e ki letë, po unë me lën punën, pastaj familja pret prej meje, fëmijët presin prej meje, unë me çfarë? Dhe subhanallah, sikur gjithë risku që vjen prej Allahut ka mbetur vetëm në shërbimin e alkoolit. Subhanallah, sa është risku i Allahut i gjerë, sa është? Sa i ka furnizuar Allahu Azza wa Jall prej fillimit deri sot, miliarda njerëz dhe t'i gjen musliman, i cili i thot vetes musliman dhe mendon që krejt risku i Allahut është kufizuar ku? Në shërbimin e alkoolit. Subhanallah, nëse e lën një gjë për hir të Allahut, Allahu do ta zaventson, Allahu do ta kompenzon me një gjë më të mirë.
vetëm se besimtari duhet të ketë bindje të plot, të thellë në Allahun Azza wa Jall. Inna Allaha huwa ar-Razzaq. Allahu është furnizuesi. Pa marrë parasysh ku punon, si fiton, Allahu është furnizuesi. Allahu, nëse e lën një gjë për hir të Allahut, do ta zaventson, do ta kompenzon me një gjë edhe më të mirë. Pra këto janë dy gjëra për të vazhduar edhe me disa gjëra të cilat në Islam janë të ndaluara rrepsisht. Nuk guxojmë të ushqehemi, të pim, të shfrytëzojmë e as të punojmë dhe të fitojmë prej tyre. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na bën prej atyre që ushqehemi me halal, jetojmë dhe punojmë në halal, i ushqejmë familjet tona dhe fëmijët tonë me halal. Allahu të na mbron nga çdo pasuri e cila vjen prej haramit. Allahu të na mundson që të jetojmë me nder, të jetojmë pastër, të vdesim ashtu si Allahu është i kënaqur e të dalim para Allahut faqebardh. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.